Mirë se erdhe gjyse dhe Sokolni, si po ndjeni? Mirë së gjetë, mi mbrëma Prishtina, mi mbrëma TV Ziko, mi mbrëma Juve, mi mbrëma gjithë atyre që në ndjekin për nëmes valve televizionit TV Ziko. Ra televizionit Kosovës, Ziko TV? O, po, shumë, edhe me knaqën, edhe shkaku që po përkrajnë edhe nga televizionit Kosovar, edhe nga Ministria Kulturës është shumë mirë. Sokolni, më tërgo pak si është veshur bashkëshortja. A i din kush e ka veshur? E di kush e ka ndihmuar pak. E ke ndihmuar ju, duket mirë. Gjyse, ndonjë çmim do fitojmë apo jo? Shpresoj. Kaloni sa kush është kujdesu për në tregu pak? Fustanin e kam fituar dhuratën nga mota ime Valentina Spaho, grimin, flokët, unë i kam pasur gjithë. Kaloni sa mirë, suksese. Faleminderit. Kaloni mirë. Best album. DJ Blunt dhe Rill One. Faru Shazemi. Genta Ismaili. Gjyste Vulaj. Energy Band. Okay. Best album e fiton bashkëdhetare afërditës. Gjyste Vulaj. A bësh më rap. Hajde Gjyste. Merak, merak, a bëhesh ti, a bëhesh merak, djalo i ri, a bëhesh merak për mu ti, ti që merak bëhem unë për ty, e praku e djalo i ri, ti që po tasem unë ty, të regëm djenti për mu, se më ke djegë për... Në vrëmba, rëdhezër e motra, për shëndetin e nga shqiptarët e Malit Zi, një dë. Mami për një. Për një mend duke një shumë bukur gjithë. Është nësi kur gjithës në skenë para kolegve, kolegeve, në përgjithi kolegve, të cilët jeni shumë të mirë, Estrada Shqiptare ka shumë këngëtarë të mirë, nuk janë të gjithë sonë të këtu. Faleminderit Ziko TV për çmimin, Best Album, nënt albume i 10 me radh, një dekadë e mbylli me Best Album. Faleminderit. Faleminderit. We going together? Pritni jena se kështu harrojmë nga emocionet, kuptohet. Për këtë album kanë bënuar shumë njerëz të mëdhej. E du të falenderoj në rëndë e partë bashkëshortin tim Sokol Vulaj. Zemra, shpirti, jeta, jetë. Po ashtu falenderoj Genti Lakon, Naim Krasniqin, edhe të madhin Gjef Detgashin. Faleminderit. Edhe për tekstet falenderoj vetën. Tash më herët që po afrohemi tek Gjyste Vulaj, ishte duke u fotografuar dhe tani është e lirë Gjyste. Komplimente. Ata vitë tri. Ok, urime për çmimin, po duke është për mrekull. Faleminderit. Jam mundu të jam e bukur, jam mundu të bëhem e bukur sonte vetëm për adhuruesit e mi, edhe të duke bukur në Ziko TV normalisht. Shumë bukur, po duke është vetëm na thuaj me pak fjalë cilin çmim ke fituar dhe çfarë do të thotë ky çmim për ty? Kam fituar çmimin që asë nëndër se kisha pa në konkurencë kaqë madhe, sepse albumet si Legenda dhe Energy Band dhe gjithë tjetë ishi shumë të mira. Për albumin tim të rallës, a bëshmëra kam investua shumë, dhe përthanë, kur të dhemi kam investua, nuk kam investua me hola, se nuk janë në pyëtje, por kam investua shumë mund për kushtim, dhe përthanë, kam zilur bashkëpunëtorët më të mirë, shqiptarë, më të mirë, ka të mirë, të mirë, po për mendimin tim, për qepin tim, edhe vjem shumë e knaqër që kam marrë çmimin Best Album. Ashtë, dhe përthan, Best Album, çmimi Best Album, disë si ven ka pak një dekadët në skenën, në kulminacionën në skenën shqiptare. Dhe edhe, disë shka tjetër, kush është përkujdes për dukjen sonte, për pas dhe me thonë fjallë të mira për çmimin edhe shumë rime edhe shumë sukses? Me gjithë se kam marrë nga një koncert, faktikisht, dy koncertet që kisha në Vien, në Gjermani,
Sot kam rri vonë, s'kam pas kohë ashtu të pushua, plokët i kam bënë vetë, i kam shilë kështu. Grimin e kam bënë vetë, puston, më ka falë Lurat, Valentina, s'pa ho, motra ime. Ok, falemderit shumë, të uraj shumë suksese dhe të vezim tani në After Park. Falemderit Ziko TV, falemderit shumë, është mimi me i pëlqyshëm nga unë.